Faleminderit zoti Gjoni, por një gjë do thoshja. E kuptoj që ka zënë thet elektorale, po jemi duke diskutuar ligjin për gardën e Republikës. Zoti kryetar. Kush ta dha fjalën ty gjë? Uloni poshtë, lutem. Jo, as një sekund, ulu poshtë, se s'kam dhe fjallën. Jo, nuk të drejtoha fare të jepë, ulu poshtë, ulu poshtë. Ulu as një fjalliske. Fole 15 minuta, s'fole një fjallë për ligjin që po diskutojmë. Jo, jo, s'ke se pse artikulon, ulu. S'ke se pse artikulon. Njësoj si tyja, njësoj si tyja, njësoj si tyja, dhe atë të të vazhdoja. Uluni. Ullë për gardën e Republikës, flisë. S'fole një fjallë. Fole për gardën e politikës, jo të Republikës. Pa ikë. Ikë dhe shikë, ikë dhe shikë. Fjalla Kora Blitën, së është, Ermorella Felej. Nuk ta kam zënë e më një farën gojë, po e ullë poshtë. Ullë, ullë. Ullë të shikë se të mos marë masat, lutëm shumë dhe shikë, ullë poshtë. Ullë. Ullu, ullu. Jo. Mirë, faleminderit. Të rrej që vrejtje. Edhe njerë tjetër po zapton foltoren. Në qofë se zapton foltoren, e di që përjashtosh në seansa. Ka që pëtëm. Edhe foltores dhe vënditimi mërë të keqen, atëre je i përjashtua në seansa. Je i përjashtua në seansa. Je i përjashtua në seansa, diljashtë. Vazhdo. Je i përjashtuar të shi. Do të kërkoj masën tjetër pëse. Vazhdo. Vazhdo se do kërkoj masën tjetër. Jo më jetë tërimi mati gjanë, për unë... Zotëri po pengon forcen. Faleminderit, zotë kryetar. Unë të vazhdosh? Unë do flasë për ligjin për gardën Republikës.